Fëmijë të dashur, jam mësuesja Gjelane Aliu. Sot do të mësojmë në lëndën gjuamtare, klasa e tretë. Njësia mësimore është ushtrime për fjalin firmore. Çka do të mësoni nga kjo njësi? Do të mësoni si ta identifikoni, ta dalloni fjalin firmore. Si ta formoni një fjali firmore dhe kur duhet të përdoret. Fjalia firmore. Nora i pastron shumë duart. Si që i shofim, kam baruar me pik. Në këtë rast është fjali dëftore. Mirë po, si shndërrot në fjali firmore. Sa shumë i pastron duart Nora. Pra ka përfunduar me pik çuditse. Për kujtojmë njësin mësimore që i kemë mësuar për fjalin firmore. Ç'ishte fjalia thirrmore? Pra, fjalia thirrmore është kur një fjali e shprehim me ndjenja të fuqishme, qoftë kënaqësi, qoftë gëzim, qoftë habi, qoftë frikë e kështu me radhë. Si dallohet fjalia thirrmore kur flasim? Fjalia thirrmore kur flasim dallohet sipas intonacionit thirrmor. Si dallohet fjalia thirrmore kur shkruajmë? Fjalia thirrmore kur shkruajmë dallohet sipas shenjave të piksimit, pra mbaron me pikë çuditëse. E kemi dhënë një shembull. Ju jeni nxënës shembullor. Pra, në këtë rast, fjalia ka filluar me shkronjë të madhe, ka mbaruar me pikë çuditëse. Kalojmë tek ushtrimet. Lexo me kujdes fjalitë duke respektuar shenjat e piksimit. Vendos shkronjën D për fjalin dëftore, shkronjën P për fjalin pyese dhe shkronjën F për fjalin thirrmore. Nxënës e kemi marrë këto tri lloje fjalish sepse janë mësuar edhe janë ushtruar. Eja o bilbili i bukur, që zët të bukur paske. Fjalia ka mbaruar me pikë çuditëse. Atëherë vendoset shkronja th. Ende nuk jeni kthyer në shtëpi? Pra fjalia mbaron me pikë pyetje. Sigurisht që ju do ta dini, cili lloj i fjalish është edhe kë. Fëmijët janë shumë të sjellshëm. Fjalia ka mbaruar me pikë. Ju kujtojt fëmi, kjo lloj i fjalish? Osa bukuri ka natyra, që mrekulli kanë pamjet e luleve. A do të luajmë pas dite, shumë mirë, palatet e qytetit tim janë shumë katëshe. Atëherë fëmi, këto fjali, ju mbetet juve t'i përcaktoni. A janë fjali dëftore, janë fjali thirrmore, apo janë fjali pyetëse? Vazhdojmë të kushtrimi numër 2. Lexo fjalitë si pas intonacionit të duhur. Shëndëroni fjalit si pas modelit të dhënë. Pra, do të kemi kujdes të lexojmë. Nxënësit kujdesen shumë për higjienën e klasës. Pra, fjalia që ka dëftore, ka mbaruar me pikë. Edhe, kur e lexojmë, duhet të kemi kujdes tek intonacioni zërit. Të njëjtën do të shndërrojmë. Sa shumë kujdesen nxënësit për higjienën e klasës? Pra në këtë rast, fjalia ka mbaruar me pikë çuditëse. Përse? Sepse është fjali thirrmore. Vazhdojmë me fjali tjera. Fidani i kryen detyrat me rregull. Bletët punëtore fluturojnë lule më lule. Fushat janë të bleruara. Për këto, tri fjali ju do të vazhdoni, do të shëndëroni, pra si pas modelit të parë që e dhamë. Ushtrimi 3. Shkruaj tri fjali thirrmore. Mësuam se fjalia thirrmore
Shkruhet me shkronjë të madhe dhe mbaron me pikë çuditëse. Keni kujdes në formulimin e fjalisë. Firmore. Për detyrë shtëpie, do të keni shkruaj në fletore ushtrimin e mësipërm numër 2. Zënës të dashur, me që nuk gjente në libra, atër do të përcilni mirë me vëmendje ushtrimin numër 2. Edhe do të shkruani në fletore. Faleminderit për vëmendjen e përqendruar. Mirupafshim. We'll be right back.